Mes ndjenjes së krenarisë në një anë dhe mallëngjimit në anën tjetër, njeriu i dytë i vendit më të fuqishëm në botë tha se çdo Biden që do të lind do të vijë në Kosovë për të vizituar lapidarin i cili u inaugurua sot për nder të Beau Bidenit tani të ndjerë, duke revokuar kujtimet që ndante me të birin i cili kishte shërbyer menjëherë pas luftën në Kosovë. Joe Biden tha se djali i tij fliste me dashuri për Kosovën. I've always been proud of him, but I was never more Gjithmonë proud. kam qenë krenar me të, por kur më shumë se sa kur kam qenë këtu në Bon Still me ta. Ai dhe vllau i tij janë të njëjtë, kanë kuraj dhe nëna ime ka pasur një shprehje e cila vlen edhe për djalin tim Hunterin dhe për vllaun e tij Bo, e cila më thoshte, mbaje mend që përkufizohesh nga kuraja dhe shpaguhesh nga besnikëria. Mendoj se kjo është arsyeja pse e duam kaq shumë këtë vend. Jo vetëm që punoj me shumë mund, por me të vërtet i arriti që t'i donte njerëzit, vendin, kulturën, historinë. Biden më pas tregoi për angazhimin e të birit të ndjerë në Kosovën e pas luftës në përpjekjet e tij për të ndihmuar Kosovën. Kosovo's justice system had been Sistemi i drejtësisë në Kosovë ishte i zbrazët dhe ishte prishur prej dekadave të plota të sistemit totalitar dhe Bo dëshironte që të punonte, që të sigurohej që krimet e luftës të ndiqeshin penalisht në bazë të dëshmive të fuqishme, jo në bazë të emocioneve. Ai ndihmoi që të vendosej dhe të themelohej sistemi ligjor i Kosovës, i cili u ndërtua në atë që quhet modeli kundërshtues. Biden tha se ndjet krenar për sa larg ka ardhur Kosova pas 15 vitesh, duke përmendur edhe suksesin e Majlinda Kelmendit në lojrat olimpike në Rio. I look how far this great country has come in 15 years. Shikoj sa larg ka arritur ky vend në 15 vjet, vend i lirë dhe i pavarur, i njohur nga shumë vende të botës në rrugë drejt integrimeve evropiane dhe i mbështetur me demokraci dhe siç e pa dhe bota në Rio, ku flamuri me 6 yje mbi Kosovën e Artë u ngrit për herë të parë gjatë lojrave olimpike. Përveç përurimit të lapidarit edhe rruga Feriza i Gjilan është emëruar me emrin e Beau Bidenit.